Apoi, po është veçma. Ata po i vetëm një pyetje të fundit. Kush sipas teje fiton? Sipas meje, preferencës edhe asoj analizës dallën. Mendoj që në bazë të analizës që kombo, mendoj që Lumbardi ka më qenë fituesi. Diamant, një emër? Se di jam lejohet me thonë mu emër. Ej, t'lutem. Ta po flasim për mendimet personale. Okay, se kom ja u marrë edhe mendimet e këtyre dyve se i dishim publiku i ta përfundu gjithçka. Kuajse, nuk jem detyrë. Për nga vlerësimi im, Blerando është. Okej, Hana? Lerando. Ndërim? S'po don me folë. Jo, nështë atë tirin edhe kësa i herën, prajmë kështë shërë. Shë... Jo, sepse nuk kam një pëlqim definitiv. Asunës kam pëlqim, por që me